të sushme. Një se herë do të thotë pjevi, se jo për gjë po rilinda se shkelen në këtë familje ish pesëdhar. Se un jam një bir ballisti. Edhe që të dërgoje ti 10 vite kanani ky ministri mbërmëndatur, un nuk e prisja. Ndaj po them. Se ne tani që jemi përmbytur nuk duam llafe të mira. Ne duam e një kile makarona. Edhe për krajnë, herë mes nacë, ja çubë kryetar komunist. Ja kam shumë, e nuk e harroj sa ti jem. Ndihmuar, kanë ndihmuar ja ku janë gjërat. Ikë shikoj që të besoj çka ka bër. Kanani çka ka bër ky ministri mbrëm. Po këtu në këtë zonë tuaj kanë ardhur rregullisht ndihma njerëzit. Hajde shikoj edhe ndihma. Shumë mirë. Po ka plot gjinal ta kor. Ne nuk e vetë çaterdën, çaterdën sot. Un ditë për ditë më kanë ardhur. Çaterdën sot. Ai ka ardhur gjatë ditë që jam mbytur më katër. Sot ka ardhur një kanë ardhur dy frigorifera, dy lavatrice, ushqime, batanie. Ushqimi i lektorisë. Plot, po, ushqimi i lektorisë, po, nuk unë nuk gjej, ja ku janë. Jo, ti s'ke edhe si gjenjen, se ti edhe kulak. Jo, jo, brate. O, ti për tërë. Të falenderoj për ardhjen tënde në shtëpinë time. Të merri pa parë që kemi parë në ora 2:30 të natës. Ne kemi pasur përmbytje, po nuk na e shëllur syri. Kaq jo. Nuk na e shëllur syri. Kaq asnjëherë. Mase ka qenë me pak përmbytje, po ka qenë përmbytje. Ai pasi halal që vini. Kaq. Po sikur të mos bie, po hajde shikoj ashtu siç ka ardhur. Bravo, qef të lumt. Unë nuk besoja se në televizor ti dukesh ndryshe. Dukesh i egër, po kurse këtu je krenë ndryshe. Një që kam atje. Po nuk duhet bëj asa ka, as të të mburë. Po edhe ata të tutë, ta kanë mbushur kohën që jam i. Jo, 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 pra ta s'pjesur. Ose balla tani më ka rënë.